shkruan Azgan Haklaj. PDSH-ja është mazhorancë morale, e cila shumë shpejt do të jetë mazhorancë politike. Doktrina Basha, kur themeli Republikës së Re, krimi dhe jo kauzat, po ndjellin kaos kombëtar. Kur Sheseli Berishën tek u bën Hosana Atymit dhe flakës në Tempullin e Demokracisë. Në qovë se e njeri pa kujtes të shkon mundja se kemi të bëjmë me një lider që mbron kauzat opozitare dhe demokracin. Por ky konstatim është i rrem dhe thjesht një vegim. Marshall Berisha është i njëti që ka instaluar dhunën demokratike si në vitin 97 apo 98. Komunisti liberator, konservator, revolucionar, evolucionar, sulmoj me të gjitha armët mesjetare selinë e PDSH-s. Shtëpinë e demokratve e sulmoj me matrapik, kurse me dashët, shytan të rritemelimit, sulmoj deputetët e PDS. Marshalli është i njëti që i dha qytetari pirateri sa apur të votës e lirë, që shë në muajnë maj të vitit 96, kur Sheseli Berishën e patriotucët e unë nuk rrethti, tek qajnë me lot krokodili për fatin e Kosovës veriore, të vjenë kujtes makabriteti dhe dyfyrtërsia e ti, me lider të UÇK-s para dhe gjatë luftës në Kosovë. Të riekranizohet shoqëria e ti kontrabanduese e naftës Shqiponja, e cila jo vetëm thyen të embargon, por edhe jep të frymarrje ekonomike regjimit fashist të Çengis Kanit të Ballkanit, Slobodan Miloševićit. Sa hipokrit duket marshalli që ka bërë betimin e Hipokratit kur flet për masakrën e Srebrenicës, për genocidin në Kosovë, për masakrën e Peshkëpis, për Dodikun, Vučić, Radojčić, kurse kandidati i tij në Imar Fredi Beleri është dhunuesi i simboleve kombëtare, propaganduesi i Vorjo Epirit, i akuzuar për masakrën e Peshkëpis, flamurtari i helenizmit, i cili synonte asociacionin grek në jug. Sa qesharak duket marshalli që sot ka statusin e Dodik dhe Radojčić, i shpallur non grata dhe rrezik kombëtar për SBA-n, teksa piskat me forcë po mbron vlera demokratike të Shqipërisë dhe PDSH-n. Pra duket qartë se opozitarizmi është i tradhtuar dhe i kompromentuar, pikërisht dhe veçanërisht nga Sali Berisha, i cili synon të mbaj peng një pjesë të shkëputur tashmë të PDS, të quajtur rithemelim të trumbetuar nga industria mediatike e triarkisi PDSH me përvecim titulli, falsifikim vule për të përdorur si mburoj në betejën me SBA-n dhe SPAK. Bota demokratike e ka të qartë se PDSH-ja nuk është forcë antiperëndimore, dhe edhe e ka shpallur me emër të përveçëm këtë individ familjarisht si non grata. E në fakt, Berisha është i padëshirueshëm dhe neveritës së pari për Partinë Demokratike, e pastaj për Shqipërinë e gjithë kombin, sepse konteksti i rënd aktual i tij e ka nxjerrë përfundimisht nga binarët. Baba i kombit, patriarku i demokracisë siç e thërrasin mercenarët e tij Marshall Berishën, tashmë është i gatshëm të pjekë të djegë vendin, vetëm për të shtyrë kohën e përballjes apo shpëtuar nga kthetrat e shpagimit e drejtësisë. Prandaj ka filluar foltoren e dytë dhe ka thirrur kuvendin e rithemelimit me datë 2 dhjetor për thurur skenarët e radhës, gjithnjë në koordinim me trinomin famkeq që ka mbajtur peng demokracinë prej më shumë se 3 dekada. Mirpo, disa oligark blu nga frika e përballjes personale me SPAK kanë filluar të tërhiqen dhe sigurisht edhe rithemelimi ka filluar të shkërmoqet si kështjellë rore, megjithëse disa mercenarë të PAK do ta vazhdojnë rrugtimin me faraonin deri në funeralin politik dhe fizik, madje do të shkojnë edhe në jetën e përtejme së bashku me të. Ajo që u iniciua nga SPAK është hap domethënës, por në fakt është alfa në alfabetin pa fund të korrupsionit të tij familjar, të cilit nuk janë shpalosur akoma fletët e Fazlliçit, të cilin e pati futur në Këshillë të Sigurisë Kombëtare, duke shkelur kushtetutën, që sot e mbron me patetizëm. Nuk kanë harruar shqiptarët kur nuk la Fazlliç të përballi me organet lizbatuese, por e shoqëroi deri në rinas me policë. Të njëjtën gjë bëri edhe në ngjarjet e janarëve të viteve 2011 dhe 2022. Gjatë gjithë kohës me shpresën se i ka zhdukur provat, nuk thot asnjëherë që jam i pafajshëm, por më sillni provat. Të kundërtën bën si vllau i tij i korrupsionit, Ilir Metaj. Unë, thot Likja, nuk kam firmosur as urdhëruar askënd, çka do të thotë se publikisht e pranon se aty ka vepër të rënd penale, dhe se afera Oeçezit, Oeçez Dias, është afera më e madhe e 3 dekadave. Duke qartë se ka filluar loja e kungulleshës politike në këto kushte, kjo mazhorancë sultanore, më e poshtra dhe e korruptuara në historinë politike moderne të kontinentit, jo vetëm nuk tronditet, por më emërohet. Shoqata e Berishës dhe e Gazbardit me retorik vanitoze e tymuese nuk ka synim denoncimi dhe as dobësimin e regjimit të Edi Ramës, por faktorizimi dhe jetëgjatësinë e tij si garancia më e madhe për veten e tyre për mbijetesë. Strategjia e tyre u dekonspirua plotësisht me skenarët qesharak në parlament, ku amasi i Berishës luajti shëmtuar komedin kosovare, Mahmutovitët dhe Recepovitët. Kjo situatë në duki e pa shpresë për opozitën, në fakt ka një qelës i cili qëndron tek legitimiteti i vërteti i PD-s. Rruga e mazhorancës dhe arrogancës do të mbyllej përfundimisht nëse PD-ja do të çlirohej e shërohej nga gangrena Berisha.
sot e vetmja shpresë për shqiptarët. Është drejtësia që ka filluar me hapa të matur, por të sakt nga SPAKU, imbështetur fuqimisht nga partnerët ndërkombëtare, konkretisht nga Leati Tradicional, SHBA, kësaj shpresë unike për ne të gjithë. I vjen ndim nisma paralele e PD-s dhe liderit të saj legjitim Lulzim Basha për vettingun në politikë dhe reformën zgjedhore, që synon institucionalizimin e votës së lirë dhe çlirimin e demokracisë nga kthetrat bermudiane. Kjo iniciativë nuk është utopi nëse sjellim në memorie iniciativën e zotit Basha për dekriminalizimin politik, i cili skarcoi qindra figura të kriminalizuara deri në kuvendin e Shqipërisë, sado tyme e flakadan, sado ulërima, kërcënime, kanosje, mashtrime, kurthe, intriga, shantazhe, intimidime, blofe alla Berisha të intensifikohen në akord me trinomin famkeq Berisha Rama Meta, ju siguroj se nuk tregojnë as kaos dhe as fuqi, por thjesht panik, frikë dhe tmerr, që i ka plakosur triarkin për zgjatur sa më shumë ditët për dhënien e llogarisë para drejtësisë. Republika e SPAKU-t po e tmerron në Republikën e Zezë, mobokracinë, oklokracinë, trekëndshit të zi që instaluan në 30 vite ish komunistët dhe pinjollët e tyre. SPAKU do të rrëzojë regjimin oligarkiko-kleptokratiko-kakistokratik, kjo vjeshtë është parathonia epilogut të tij. Ky dimër është fundi i pashmangshëm. Pranverat gjithmonë i përkasin lirisë dhe demokracisë, tigrat dhe luanët e korrupsionit, që u shkrinë si buste pribore dhe u fshehën si struci, megjithëse kanë mobilizuar papagajt nëpër studio televizive, duke i mbrojtur me procedurë cituar përmendësh nenet të kushtetutës dhe kodit të procedurës penale, i siguroj se do të kenë fundin e akrepit skorpian. Agu i demokracisë do të certifikoj rënjen e neodiktaturës, fotosinteza e lirisë dhe demokracisë shqiptare që po lindësh PDSH-ja, partnere adekuate trinomit të lirisë dhe demokracisë globale, SHBA-s, BE-s dhe Mbretërisë së Bashkuar. Doktrina Basha është zhgurthemeli i Republikës së Re. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.